Jutu trondit nga një vrasje. Vajza 14-vjeç Vanja Gjorçevska nga Shkupi ishte zhdukur derisa kthehej nga shkolla dhe ishte shpallur e humbur nga familjarët më 27 nëntor. Autoritetet thanë se në vrasje dyshohet si janë përfshirë 5 persona, përfshirë edhe babai i vajzës. Motivi dyshohet se është përfitimi financiar. Osumnjičeni se 5 lica, od kojih za 3 je već opredeljena merka pritvor. 5 persone janë të përfshirë në këtë vrasje, 3 personave ju është caktuar para burgim. Njëri është në arati, kurse babai të miturës është ndaluar nga policia si pjesëmarrës në këtë ngjarje. Ministri Spasovski deklaroi se babai i vajzës i informoi rëmbyesit kurse para për lirim do t'i paguante nëna e viktimës. Gjithashtu i dyshua kryeso për vrasjen e 14-vjeçares është Lupço Palevski. Ai është ratisur nga Maqedonia e Veriut dhe përmes Serbisë ka shkuar në Bullgari. Për rastin e rënd reagoi edhe ministri i drejtësisë. Askush rast një fjalë nuk mund ta shlyj atë që ka ndodhur. Me shpërim ngushëllime familjarëve dhe gjithë qytetarëve të Maqedonisë për këtë ngjarje të rëndë. Dhe besojmë që dënimi më i lartë në vend duhet të shqiptohet këtyre monstrumeve, këtyre njerëzve të cilët nuk mund të thuhet se janë njerëz. Dhe besoj që dënimi me burgim për ti për djeshëm do të jetë dënimi më i pakët që mund t'u jepet e këtyre personave. Vrasjen e 14-vjeçares e kanë dënuar të gjithë udhëheqësit shtetëror dhe politik në Maqedoninë e Veriut.